Përshëndetje shikues nderuar, jemi rikthyer me edicion e emisionit Aktual dhe sot po lajmërohemi nga sheshi kryesor i Prishtinës, ku do të bisedojmë për një temë mjaft shqetësuese dhe të diskutueshme në shoqërinë tonë. Pra kemi të bëjmë për ndotjen e ambientit, ku përfshin ndotjen e ajrit që thisim, prerjen e maleve, eliminimin e deponive të shumta ilegale në vendin tonë, si dhe menaxhimin e këtyre çështjeve, do thotë që kanë të bëjnë me mjedisin. Dhe po ashtu do të bisedojmë edhe për atë se çfarë po bën Ministria e Mjedisit dhe planifikimit hapësinor në zgjidhjen e këtyre çështjeve sa i përket ndotjes së ambientit. Dhe gjitha këto do i bisedojmë me të ftuarin tim, Leotrim Sahitin nga Ministria e Mjedisit dhe planifikimit hapësinor. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes Leotrim. Mirëmëngjes edhe ju dhe gjithë shikuesat e Televizionit Kosovës. E kena pa që vazhdimisht prej tetorit deri në janar kemi një ambient mjaft ndotur, duke nisur për ajrit që ti them. Ju si ministri i keni këtë dhënat, këtë elemente që ju ndihmojnë për me pas se cila mund të jetë zgjidhja ose si mund zbutet kjo situatë, dhe fillimisht e di që keni vendosur edhe këto monitorust. Na trego pak për atë çfarë po bën ju si institucion përkatës relevant për luftimin dhe zbutjen e ndotjes, eliminimin e saj. Është fakt që në fillim të sezonit e vjeshtës dhe dimrit, sidomos në sezonin e dimrit, kemi rritje të nivelit të ndotjes së ajrit dhe për këtë qëllim ne si ministri për të pasur një informim më të saktë për qytetarët e vendit, fal përkrahjes nga xhaika japoneze, kemi bërë edhe vendosjen e monitorëve në disa pika në kryeqytet, në mënyrë që qytetarët e cilët frekuentojnë në këto pika të informohen sakt në lidhje me nivelin e ndotjes së ajrit. Pra gjendemi këto në para një monitorit të tillë, i cili është vendosur me qëllim që qytetarët të informohen lidhur me nivelin e ndotjes së ajrit. Sipas informacioneve të cilat paraqiten në këtë monitor, e të cilat vijnë nga stacioni i monitorimit të cilësisë të ajrit, i cili është vendosur para ish objektit rilindja, del që momentalisht kemi nivel të ndotjes së ajrit, pra momentalisht ajri është ndotur, mirë po jo në nivelin e cili mund të cilësohet si i rrezikshëm për qytetarët e vendit. I shohim këto dy, PM10 dhe PM2.5, të cilat janë më problematike. Po janë monoksidi i karbonit. Po janë grimcat e pluhurit, të cilat siç po shihen janë të rritra, mirë po jo në nivelin që ne mund të cilësojmë si alarmant. Pra, ditëve të fundit kemi ngritje të nivelit të ndotjes së ajrit, mirë po fatmirësisht këto ngritje nuk po zgjasin shumë, pra po kemi kohë pas kohe ndotje të ajrit, mirë po këto vlera po bien dhe në momentin që ne shohim që niveli i ndotjes së ajrit po hyn në faza alarmuese, ne si ministri sigurisht do të mbledhim, do të takojmë edhe do ta thirrim mbledhjen e radhës të task force-s ndërministrore që kemi për mbrojtjen e ajrit nga ndotja. Dhe varësisht kjo task force udhëheqet nga ministri Matoshi, nga Ministria e Mjedisit, dhe në të bëjnë pjesë disa ministri, të cilat sigurisht janë përgjegjëse për reduktimin e ndotjes së ajrit, pasi që Ministria e Mjedisit është vetëm njëra nga ministritë të cilat merren me këtë çështje. Ndër ministritë kryesore janë Ministria e Mjedisit, si udhëheqëse e kësaj task force, mandej vjen Ministria e Infrastrukturës, meqense se ne si ministri kemi nxjerrë një udhëzim administrativ para 3 viteve për matjen e gazrave që lidhen detyrat, udhëzim administrativ mbi normat e lejuara të shkarkimit në ajër nga burimet e levetshme, pra nga makinat, dhe kjo ministri ka për obligim që ta zbatojë këtë udhëzim, sepse nëse ne e zbatojmë si duhet këtë udhëzim dhe nëse veturat e cilat ndotin mjedisin dhe nuk e respektojnë kriteret të përcaktuara, atëherë sigurisht ne do ta kemi një reduktim dhe një përmirësim të ndotjes dhe një përmirësim të gjendjes. Kur jemi tek ndotja e ajrit, sidomos gjatë muajve të dimrit, nuk kemi si mos më përmend edhe ngrohjen nga çmyri. E di se është marrë një vendim qeveritar për ta ndalë përdorimin e çmyrit të nxirrit në institucione publike, po si po shihni tash, a mundeni ju me monitoru ose me kontrollu apo ndodh kjo shitje tek anvisrit, sepse ato vazhdimisht, sidomos në orët e hershme dhe të vonshme të ditës, kur ndezën se përforcohen kaldajat me çmyr, ndotja arrin një nivel të lartë.
Është e vërtetë që një nga problemet më të mëdha të cilat ne si ministri po ballafaqohemi dhe ky problem po ndikon mjaft shumë në ngritjen e nivelit të ndotjes së ajrit, është pikërisht përdorimi i thëngjillit për ngrohje. Dhe kur e them që është një nga problemet kryesore, vlen të potencojmë që ndotja që vjen nga ekonomitë familjare është më rrezikshme dhe ndikon më shumë në shëndetin e qytetarëve, për arsye se është nga niveli i ndotjes që del nga ekonomitë familjare dhe i cili sigurisht në momentet kur kemi mjegull, momentin kur kemi kushte atmosferike të cilat nuk e lejojnë shpërndarjen e ndotjes, atëherë kjo ndotje koncentrohet afër tokës dhe sigurisht që është më rrezikshme për qytetarët e vendit. Siç e patëm edhe 2 ditë më herët mjegull, domethënë e cila ndal, por ju si institucion, sa po mundi me e monitoru këtë përdorim të qymyrit për ngrohje nga ambisitë familjare dhe a ka një mënyrë që edhe ata të kalojnë në lëndë tjera djegëse, domethënë? Realisht, problemi i ndotjes së ajrit është një problem i trashëguar me vite, që nga pas lufta, dhe sigurisht që momentin kur ne nuk kemi pasur veprime të mëhershme në mënyrë që ne të pamundësojmë qytetarëve përdorimin e thëngjillit, për neve ka qenë sfiduese që ne të marrim një vendim për ndalimin e përdorimit të thëngjillit në ekonomitë familjare, përderisa nuk e kemi një alternativë për qytetarët. Ajo që na kemi bërë është që kemi marrë 2 vendime për ndalimin e përdorimit të thëngjillit në objektet e institucioneve publike dhe po ashtu edhe në shkolla. Pasi që më herët kemi pasur që në Republikën e Kosovës kanë qenë rreth 300 shkolla të cilat kanë përdorur thëngjill dhe të cilat kanë përdorur në shumicën e rasteve drejt për drejt në klasa. Dhe sigurisht kjo ka qenë mjaft shqetësuese edhe për shëndetin e fëmijëve në këtë rast. Dhe ajo që ne e thashë më herët kemi dashur me ndërmarrë se vendim, ka qenë edhe ndalimi i përdorimit të thëngjillit në ekonomi familjare, mirë po tani për tani është e pamundshme, mirë po nëse shohim që kjo ndotje hyn në faza alarmuese, ndoshta do të jetë edhe një ndër alternativat që të ndërmarrë edhe një hap të tillë. Kur jemi tek bashkëpunimi institucional, përmendet disa ministri, task force ndërministore, po edhe institucione tjera, domethënë kena mjaft NGO ose që koalicione të ndryshme të cilat vazhdimisht ju kritikojnë për këto çështje si ministri relevante. Cili është bashkëpunimi me ta në kontekstin që ndoshta mi bashku mundësit forcët me eliminu një nga një probleme, se këtu nuk e kemi vetëm ndotjen e ajrit, kemi edhe prejën e maleve për shembull, ose pyjeve, ose edhe problemin që ka shkaktuar të jo pak banorë, ose edhe ndërtimi hidrocentraleve. Si e sheh këtë çështje, do të thonë, sa ju ndihmon ose ju ndihmon kjo në punën e juaj? Jo vetëm që na ndihmon, por më mendoj që është jetike bashkëpunimi nderinstitucional, po edhe bashkëpunimi mes institucioneve dhe shoqërisë civile. Fatmirësisht në Kosovë kemi një shoqëri civile mjaft aktive, e cila mendoj që ka qenë gardian i zbatimit të legjislacionit sa i përket fushës së mjedisit, e veçanërisht në fushën e ajrit, dhe sigurisht që ky bashkëpunim është mjaft i rëndësishëm edhe në shtyrën përpara të proceseve dhe përpos kësaj ne vlerësojmë që ky bashkëpunim duhet të vazhdojë edhe në të ardhmen, mirë po krahas kësaj edhe një vetëdijsim më i madh i qytetarëve në mbrojtjen e mjedisit është mjaft i rëndësishëm, sepse pavarësisht vendimeve që ne i marrim, nëse nuk kemi një vetëdijsim qytetarëve, është e pamundur që ne të kemi një rezultat konkret në pikalimin e kësaj gjendje. Tash kur jemi tek mbrojtja e ambientit, ju e keni departament për mbrojtjen e natyrës, ujrave, lumeve, liçejve, domethënë biosferës, ekosistemit ku jetojmë ne, domethënë. Edhe duke e ditë ndikimin që ka njeriu tek bota gjallë dhe tek bimet. Si funksionon ky departament? Sa është në gjendje me monitoru, me dhënë gjoba, me funksionu? E dim se nuk keni ndoshta edhe shumë inspektor. Po si jepni zgjidhje kësaj çështje, domethënë? Se kur e shikojmë në UEFA se janë këtë shumë e bukur misioni, vizioni, gjitha, po si funksionon kjo në realitet? Po shohim që nuk po ka ndonjë efekt. Realisht Ministria e Mjedisit është ndarë në disa departamente dhe në 2 agjenci. Agjencione. Ndër departamentet kryesore është edhe departamenti për mbrojtjen e mjedisit,
I cili sigurisht që merret me hartimin e politikave në fushën e mbrojtjes mjedisit, dhe po ashtu kemi departamente tjera siç është departamenti i ujrave, për shembull, departamenti agjensione për mbrojtjen e mjedisit, pastaj kemi edhe departamentin e inspektoratit, I cili është ndër më kryesorit sa i përket asaj aspektit të zbatimit të legjislacionit, sepse ne në aspektin e hartimit të legjislacionit mendoj që kemi shënuar mjaft progres, dhe kjo për faktin që në shumicën e rasteve ne kemi ekspozuar, realisht kemi bërë një legjislacion I cili është në harmoni me legjislacionin e BE-s, mirë po ajo ku ne çalojmë është të zbatimi. Pra kemi bërë shumë ligje të mira, shumë udhëzime të mira, mirë po zbatimi është ende në nivelin jo të kënaqshëm. Jo përmendet shumë mirë që kemi një numër të vogël të inspektorëve, të cilët është e pamundur që të përfshin të gjitha sferat të cilat merret Ministria e Mjedisit. Për sa inspektor bëhet fjalë? Kemi 27 inspektorë, po të cilët janë të shpërndarë në departamente, për shembull inspektorat e ujrave, pastaj kemi inspektorët e mbrojtjes mjedisit, inspektorët e ndërtimit, inspektorët e natyrës. Pra kemi një numër të madh inspektorëve dhe të gjithë inspektorët janë të ngarkuar në terren me inspektime të cilat vënë rregullisht sipas planit tyre të punës në monitorimin e dokumenteve që ne I lëshojmë si ministri, pastaj edhe me kërkesat të cilat vinë në terren dhe në shumicën e rasteve ne është e pamundur që të merrem me çështje të vogla për të cilat janë përgjegjës komuna. Për shembull sa I përket zbatimit të udhëzimit për ndëshkime me gjuha mandatore, përgjegjës primar janë inspektorët lokal. Në të fatkeqësisht ne kemi numër të vogël të inspektorëve lokal, po ashtu kemi komuna që fare nuk kanë inspektorë të mjedisit, dhe kjo mas ne vështirëson edhe zbatimin e legjislacionit sa përket mbrojtjes mjedisit. Po është një, do të thotë ka shumë NGO, ka shumë institucione që punojnë, po prap rezultati mungon. Çka mendon se duhet mu bë për me dal nivelin tjetër? Me dal në atë nivelin ku gjërat fillojnë me u zgjidh, domethënë, dhe jo për shembull, e kemi këtë qytetarin këtu që kaloj që me një maskë për Po. Sepse e kemi trajtuar, do thotë, në shumë emisione ndër këse edhe për probleme shëndetësore që I kanë. Po me ato do të flasim me ekspert fushës, po këtë kjo na bën me çelën një gjendje alarmante, pothuajse zotri Leotrim to 4 muaj të dimit, 4 muaj të dimit. Realisht shqetësimet e shqiptarëve janë të drejta. Ne nuk kemi tentuar asnjëherë që të mohojmë gjendjen sa I përket cilësisë së ajrit. Ne kemi pranuar që kemi këtë nivel të ndotjes dhe kemi kërkuar po ashtu në task force-n që kemi për mbrojtjen e ajrit nga Ndotja, nga Ministria e Shëndetësisë që të bëj sa më shpejt fshata vetëdijsuese dhe informuese për qytetarët në mënyrë që ata të dinë mbi pasojat që ka Ndotja ajrit në shëndet. Mos flasim edhe për duhanpirjen. Ajo është, domethënë, edhe një element shtesë, nuk po flas në ambiente publike jashtë, po mëna. Sigurisht edhe Ndotja I ka Ndotja e ajrit I ka dy aspekte, edhe Ndotja që vjen nga jashtë, edhe Ndotja që vjen nga ambientet e mbyllura. Mirë, sa përket ligjit të duhanit, sigurisht që është e nevojshme që të ketë një zbatim më të mirë, po përket përgjegjësisht Ministria e Shëndetësisë. Po, gjithë në pyetje ishte në kontekstin e bashkëpunimit institucional. Po, këtu e kemi edhe deponit ilegale, bërlogun që hedhin gjithandaj. Nuk ka kalu shumë kohë kur kam qenë dëshmitar me Ministrinë e Ujit, me komunën, me qeverinë, me RTK Kosova, kur është pastruar një deponi ilegale tek rruga përfushkosor, tek autostrada. Edhe nuk ka shumë, nuk ka 10 ditë, kam qenë atje me Luan Hasanin nga... Është ripërsërit. Po, jo ripërsërit, po me Luanin e pam gjendjen, e pam domethënë që ishte punë me ndoshta qindra kamion. A keni një masë, se po flasim gjithmonë tek gjoba për I kthehemi. Po. Sa është efektive? Gjoba, domethënë ju e monitoroni punën që e bëjnë, edhe a do duhet me bë enkas një polici gjelbër që u pa të folë, ato dashna me dalë, me funksionu dhe domethënë mos me bë dallime e ke hedh një letër apo një thes, bërlog, Ndotja është. Sakt. Është e vërtetë që thashë më herët që sfida kryesore është zbatimi I legjislacionit në fuqi. Për këtë arsye, ne si ministri, duke marrë parasysh që kemi një inspektorat
të pafuqishëm në drejtim të zbatimit të legjislacionit dhe një numër të vogël të inspektorëve. Ne kemi kërkuar dhe kemi iniciuar krijimin e policisë së gjelbër në mënyrë që të kemi një organ i cili merret në kas vetëm me zbatimin e legjislacionit të fushën e mjedisit dhe i cili mekanizëm është i plotfuqishëm. Sepse ne kemi raste kur inspektorët tonë edhe ballafaqohen me raste të ndryshme të dhunës që drejtohen ndaj tyre. Dhe nëse ne do të kishim një forcë e cila është e përgatitur dhe plotfuqishme, sigurisht do të kishim një përmirësim të gjendjes sepse gjoba është një ndër instrumentet më të rëndësishme për vetëdijsimin e qytetarëve. Është pamundur që të kemi reduktim të ndotjes apo mos përsëritje të deponive ilegale të cilat ne kemi pastruar nëse nuk kemi gjoba. Rast konkret të përmendet edhe jo, atje FSK-ja ka bërë një punë të mrekullueshme në largimin së bashku me betorinave ndryshme të shtetit, po edhe me Ministrinë e Mjedisit, edhe me Kosovën, volontarët e shumë të shoqërisë civile, mirë po fatkeqësisht qytetarët e pandërgjeshëm përsëri kanë hedhur betorina, dhe është përsëritur gjendja e mirë. Është dashur që komuna Prishtinës, nëse nuk gaboj, meqense ai lokalitet hyn në kodrat e komunës Prishtinës, është dashur që për disa ditë për shembull të krijojë një plan të veprimit dhe të dërgoj inspektorët gjatë një periudhë të caktuar dhe të vendos gjoba për gjithë ata të cilët kanë hedhur betorina, jo vetëm në atë lokalitet, mirë po në lokalitete të ndryshme, sepse ne kemi larguar mbi 1000 deponi ilegale ditën e kaluar dhe fatkeqësisht shumica prej tyre prapë janë kthyer në gjendje të mëpashme. Kjo është mjaft shqetësuese edhe për neve si ministri, mirë po do të jetë shqetësuese edhe për komunat. Ne kemi pas takime të shumta me kryetarët e komuna ku kemi kërkuar që të jenë më aktiv në zbatimin e legjislacionit, në shpërndarjen e gjobave dhe përket ne kemi bërë edhe grantin e performancës kodit të ministrisë, ku tash tutje komunat nuk mund të kenë çësën e fundet e ministrisë nëse nuk zbatojnë kriteret të cilat ne kemi përcaktuar. E një ndër kriteret është edhe zbatimi i udhëzimit për ndëshkime me gjoba mandatore. E kemi këtë situatë, po mos të harrojmë, kemi edhe një ndotje tjetër të ndotjet me mbetje të rrezikshme që janë. Disa herë ministria jo, po Agjencia për Mbrojtjen e Mjedisit e ka ngrit ka dhënë me raport. Alarmin ka folë për to. A kena në plan që mu bën në një impian specifik to, që mos mu zhvendos gjithandej, domethënë, por të jenë në vende të sigurta. Posaçme, specifike. Është e vërtetë që e thash edhe në fillim, kemi pasur një ndotje të mjedisit që nga pas lufta dhe institucionet tona nuk e kanë parë si prioritet mjedisin. E kanë parë si të parëndësishëm edhe nuk kanë qenë vendishëm mbi pasojat që mund t'i ketë mjedisi ndotur në shëndet. Dhe sigurisht që kemi pasur dhe kemi mjaft vende ku janë të vendosura betorina të rrezikshme, të cilat për momentin paraqisin rrezik për qytetarët. Dhe sigurisht, për këtë arsye ne si ministri kemi kërkuar nga fondet të IPA-s, nga Bashkimi Evropian, që të na përkrahun në ndërtimin e objekteve për ruajtjen e përkohshme të këtyre betorinave të rrezikshme. Dhe për këtë arsye ne kemi bërë edhe hapat konkret në realizimin e këtij projekti, kemi vendosur edhe lokacionin, i cili është miratuar edhe në qeverinë e Kosovës. Ky caktimi i lokacionit është bërë në bazë të ekspertizave të cilat janë bërë edhe nga ekspertët e BE-s, edhe nga ekspertët e ministrisë dhe në fund ai projekt ka dështuar për fajin e refuzimit e komunës Fushë Kosovës për lokacionin dhe ne kemi pasur disa takime me kryetarin e komunës Fushë Kosovës, kemi bërë një prezantim të projektit edhe para asamblezëve të kësaj komune, ku kemi shpjeguar edhe ne edhe ekspertët e BE-s që nuk paraqet asnjë rrezik ndërtimi i këtyre objekteve sepse nuk do të ketë ato trajtim, do të jetë thjesht një vendosje e betorinave të rrezikshme dhe për momentin edhe Fushë Kosova ka betorinat të tilla të cilat janë të patrajtuara. Në momentin që ne do të vendosim në këto objekte, ne do të përmirësonim gjendjen. Mirë po, pavarësisht punës tonë, Komuna Fushë Kosovës e ka refuzuar këtë lokalitet, këtë lokacion dhe ka dështuar ky projekt. Fondet e IPA-s janë tërhiq dhe ne tani jemi duke shikuar caktimin ndonjë lokacioni tjetër
dhe nëse kemi ndonjë përkrahje nga donatorët do të jetë e mirëseardhur, nëse nuk do të kemi atëherë do të realizojmë me mjetet financiare nga buxheti i Republikës Kosovës. Leutrem, faleminderit për Faleminderit pjesëmarrjen juve. në emisionin aktual. Shpresojmë që ju në bashkëpunim me institucionet tjera edhe me organizatat të ndryshme qeveritare të punoni që na shpresojmë e zhduk ndotjen e ajrit krejt, po spaku të jetë në Spaku ta nivele reduktojmë. të pranishme për shëndetin e njerëzve. Është mjaft e rëndësishme që të rritet koordinimi mes ministrive. Ne presim që në të ardhmen të kemi edhe veprime edhe më konkrete në tejkalimin e kësaj gjendje. Mirë po janë 3 investime kryesore të cilat janë duke u bërë, e të cilat dukshëm do ta përmirësojmë gjendjen, po i përmend shkurt dhe shpejt. Është ndrimi i fitit në termocentralin Kosovo Bay, i cili për 2 vite apo 3 do të përfundoj. Pastaj zbatimi i udhëzimit që përmenda për motën e gazat që lirojnë veturat, dhe projekti i tretë është investimet që po bëhen nga Komuna e Prishtinës me përkrahjen donatorëve në zgjerimin e rrjetit të kogenerimit dhe instalimet të ngrohjes solare. Me këto 3 projekte sigurisht ne do të arrijmë të kemi një reduktim të ndotjes së ajrit. Faleminderit Anjel. Faleminderit juve. Shikues nderuar, kaq për edicionin e sotëm të emisionit aktual. U lajmëruam nga sheshi kryesor i Prishtinës ku sot folëm për ndotjen e ambientit, mjedisit në Kosovë në disa nivele, atë ndotjes së ajrit, të metorinave, deponive ilegale dhe të prerjes së lumeve dhe ndotjes së lumeve. Tani ju ftoj që qëndroni me programin e Televizionit Publik Kosovës dhe mirëmbësi nga unë Gjergji.